Zyrtari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Arben Gashi ka deklaruar se ka informacione që kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, po përpiqet të sigurojë nënshkrimet e deputetëve në Kuvendin e Kosovës për të garuar për president të vendit, teksa çështja e zgjedhjes së kreut të shtetit është ndërruar në një nga temat kryesore politike këtë fillim të vitit 2026. Gashi tha në një intervistë për televizionin ATV se sipas informacionit që ai ka parë, Haradinaj është duke mbledhur mbështetje individuale dhe nga grupet politike për kandidaturën e tij, megjithëse ende nuk dihet nëse procesi është konkretizuar. Sipas tij, LDK-ja nuk është në pozicionin që të propozojë kandidatin e vet për president për shkak të numrit të vogël të deputetëve që fitoi në zgjedhjet e fundit parlamentare të 28 dhjetorit. Mandati i Vjosa Osmanit si presidente e Kosovës pritet të përfundojë në prill të vitit 2026 dhe ajo ka deklaruar më parë se synon të garojë për një mandat të dytë, megjithëse nuk është e qartë nëse do të arrijë të sigurojë votat e nevojshme për këtë. Raportimet e fundit tregojnë se zërat për një kandidaturë të mundshme të Ramush Haradinajt për president janë forcuar ditëve të fundit. Një figurë e kandidatit për deputet nga AK-ja, Dardan Krasniqi, e ka përmendur Haradinaj si një mundësi alternative për postin e presidentit, duke argumentuar se partitë opozitare duhet të ofrojnë forca kredibile për institucionet e konsoliduara dhe stabilitet politik në vend të zgjedhjeve të reja. Ky interes për postin e presidentit nuk është i panjohur për Haradinajn. Në zgjedhjet e kaluara kombëtare ai hyri në garë me qëllimin final që të shërbesi presidenti i Kosovës, duke e shtruar këtë ide si objektiv afatgjat politik. Ramush Haradinaj është një figurë e njohur në politikën kosovare, i cili ka shërbyer 2 herë si kryeministër i Kosovës në vitet 2004-2005 dhe 2017-2020 dhe prej vitesh është kryetari i partisë AK, një forcë politike me orientim konservator dhe pro-integrues europian. Në fushatën e tij të fundit për zgjedhjet parlamentare, Haradinaj e përqendroi programin politik të AK-s rreth prioriteteve të tilla si anëtarësimi i Kosovës në Bashkimin Evropian dhe NATO-n, si dhe nxitjen e rritjes ekonomike dhe sigurisë energjetike. Për të qenë kandidat zyrtar për president në Kosovë, një person duhet të sigurojë të paktën 30 nënshkrime të deputetëve në kuvend, një sfidë e cila kërkon konsensus politik në një parlament të shpërndar dhe pa një shumicë të qartë. Për momentin mbetet e paqartë nëse Haradinaj do të arrijë këtë mbështetje ndër partitë politike apo jo. Çështja e zgjedhjes së presidentit pritet të zgjojë debat politik në javën në vijim, ndërsa partitë politike diskutojnë për strategjitë e tyre para se kuvendi i ri të konstituohet dhe të fillojë procesi zyrtar i votimit.